Një ditë më parë ambasadori Shaban në vendin tonë Yuri Kim bashkë me disa ambasadorë të tjerë zhvilloi një vizitë në kampin e burgut politik në Spaq, ku pati një takim me Zenil Drangun, kryetarin e shoqatës së ishte përndjekur politik shkodër. Në një prononcim për mediat, Drangu tregon bisedën me ambasadorin Kim. Ajo në fakt në gjoj, se më thamë thanjet e mija, vujtjet e mija që pasirova që këna vujtët në burgun e Spaqit. Dhe interesimi jonë ka kënë gjithmonë për këthimin e burgut Spaqit në muze. Takimi më mëj se shkaj gjerë se kënësht mirë, u sensibilizun dhe u zotun që do të nimojmë në këtë proces pra për këthimin e burgut Spaqit muze. Ka kënë kam burgu majt mërshëm që ka pas Shqipnia dhe ashtë një interesim se ka vlera për të rritë si që një ju, për shumë që ju interesim që mos të këthet mo e regjim që kemi kalu nësë dhe unë i kërkova ambasadores amerikane dënimin e krimeve të komunizmit. Si këte problem e ka ngrit me forcë një eurodeputet i Parlamentit Evropian, Goran Lindland, dhe kja u pasiru dhe në 2006 nga Parlamenti Shqiptar, pra që ishte Partia Demokratike në pushtet, ku vendimi e nëmen u diskutu dhe u hëllë përsëri në parlament që dhe veprohet për dënimin e krimit komunizmit, por nuk u bëhet asgjë. A i kërkon të mos jenë kupole drejtues ato që i kanë torturuar, gjithashtu Drangu foli dhe për vuajtjet që kanë kaluar në burg. Që mos jenë në kupol, një ata që në kanë dënu, pra prokuror gjikoc, hetus dhe deputet që të banë moralistin atje në parlament një kohë që në atë kohë se lënë gjafa bërë. Dhe ne e kërkojmë që tjetojnë që gjithë po buj, tjetër dhe mas jenë këtë kopullës. Plus që je dënu aty, ka vazhdu edhe ridënimi. Pra, je liru, këtë alderte rruga atje për me hypë makinë për shku në qytetin ku a i ka jetu, ka qitë operativi një policë dhe i ka thonë aty se të kërkojnë pak të në komandë. Dhe aty ka thonë ne mund po bujt je i rësumë. Dhe një rast ka kënë që ka kënë Paulin Guga, një personalitet dhe speaker i parë i Shqipës në Radio Moska. Ai e kryu dënimin 10 vjetë dhe doli të porta, doli në rrugë dhe e këthujnë për e tje dhe rritën unë dhe tjera. Shumë rase. Ka pas vujtjet mërshme dhe të rritimi ka kënë shnjëzorë. Puna detyrume, pra me qitë 7 vagona, nëse s'ke bon ciklin 7 vagona, ke përfëmu në izolim 30 ditë, ku ka kënë një tortur e veçanë se të në fujtë po thujtë se të zhveshën, me i gjaket bezet dhe i palë pantolla bezet dhe i këmish bezet, kja ka kënë veshja. Zenil Drangu është një ndër dy personat me kozë gjatë me të madhe në burgun e Spaqit plot 18 vite.